A blen Albin Kurti deputet? Po mundohet. Po mundohet me ble, po mundohet me josh deputet, do më thonë, po këti nuk po je, sepse ky po këtë as nuk po din me bo një gja t'tillë, ose po nxinët shpejt. Mirë, po ky nuk është problemi, apo din as po din, mendoj që problemi kryesor është se si një... Se po do? Se si një parti e cila ka fitu popularitet në Kosovë, duke u paraqit sikur një parti e cila është e ndërtuar 100% për mbi parime politike, e jo për mbi çfarëdo aspekti tjetër të funksionimit politik, të cilën ajo ka kritiku, e ka akuzu, e ka sha për gjatë viteve, pra edhe kur kemi qenë unë bashkë aty me tjerët, dhe tash e njëjta parti po e bën atë që e ka kritiku shumë, po e bën në mënyrë kogja të hapën, edhe po e bën në mënyrë gati se krekosëse. Në vrasht. Pra, unë nuk kam pa najherë një forcë politike në Kosovë e cila, si të them kështu, krekoset, ose me gjuhën popullore fryhet, me shkelje që i bën karshi parimeve të veta.